Një gjithë fundit kam duke u nisur edhe nga një debat të cilin ma hamëndja më shumë e stimulojnë disa kanale komunikimi se sa e mishëron realiteti, por i cili ka një dhën nga realiteti. Kam ndjekur disa kronika dhe disa komente për librat që kalojnë dorë pas dore si pas një regulli përcaktuar që librat të cilët jepen falas në vëndin ton ka një cikl tre vjeçar. Edhe pretendimet janë që janë përdorë, janë të nuk janë të rinjë, nëse na japin falas, na japin të rinjë, etjere, etjere. Ajo që duhet kuptuar është që kjo nuk është çështje parash. Kjo nuk është çështje se ne nuk i përmbahemi dot angazhimit për t'i dhënë librat falas çdo vit dhe për të gjithë për të pasur libra të ri fringo. Kjo është politikë. Është një politikë që ne nuk e kemi shpikur, është një politikë që e bëjnë vende që i japin librat falas, që janë shumë më të pasura sa ne, pra që nuk e kanë fare problem të prodhojnë libra të rinj për gjithë çdo vit, sepse është një politik që synon njëkohësisht edhe edukimin e fëmijëve dhe të të rinjve me idenë që libri është një pasuri e cila ndahet me tjerët. Libri është një vlerë e cila nuk të përket vetëm ty. Libri është një send që i kalon të tjerëve dhe në këtë mënyrë kjo edukat lidhet me atë që në të nesërmen duhet të jetë edhe kujdesi për librin, duke pas parasysh që ti merr një libër të ri, e merr atë falas, por edhe në rastin kur nuk e merr falas, por kur prindërit e tu apo të afërmit e tu apo miqtë e tu ta dhurojnë një libër të ri, ti duhet të kujdesesh për të. Dhe njëkohësisht duhet ta trajtosh atë me idenë që ai nuk e ka jetën të përcaktuar thjesht nga koha që ti do ta lexosh. Libri ka jetë më të gjatë se aq. Dhe libri duhet jetojë edhe për te kohës që të duhet ty për ta lexuar apo për të mësuar me të dhe libri duhet kaluar tek tjerët. Është e rëndësishme që kjo të thuhet. E diskutuam edhe me ministrën këtë gjë. Është e rëndësishme që këtë gjë ta shpjegojnë edhe mësuesit për fëmijët edhe për prindrit. Dhe është edhe rëndësishme mbase që përcaktohet një rregull që ata që librat i dorëzojnë në një gjendje që nuk mund të përdoren më, sepse janë tejet të keq përdor nga nxënësi që vjen vitin e ardhshëm, në vitin tjetër ti blejnë librat, mos i marrin më falas. Natyrisht nuk bëhet fjalë për shumicën, nga gjithë çfarë kemi parë, shumica bën gjën e duhur, pra i kalon librat tek klasa pasardhëse në një gjendje mjaftueshmërisht mirë për të vazhduar që të përdoren.